Ulqini zgjohet nën aromën e detit dhe gurëve të ngrohur nga dielli. Në tutje në skaj të rrugës, tymi skarave ngrihet lehtë në ajër. Zjarri në ngrilat rrëzon ngrohtësi, ndërsa pjekin kalamare, karkaleca dhe peshk të freskët. Shitësit të buzëqeshin të rasin me mall për t'i ftuar kalimtarët ta provojnë diçka si në shtëpi. Kur bie musku, qendra e qytetit gjallërohet si në një festë spontane. Tingujt e muzikës shqiptare përzihen me ndrita të shumë ngjyrshe dhe vallet që shpërthejnë spontanisht në shesh. Çifte, të rinj dhe fëmijë kërcejnë në lirshëm të mbështirë nga atmosfera magjike e verës në Ulqin. Dhe sërish rrugët të mbushen, dyqanet ndriçojnë si kuti të hapura plot lodra, suvenire, roba aromë deti, njerëzit ecin krah për krah, duke blerë, duke parë, duke biseduar në një gjuhë që të fton të ndalesh dhe të dëgjosh. Papritur në mes të zhurmës dhe lëvizjes dëgjohet një sirenë e lehtë. Një vetur policie kalon ngadalë rrugicës, ndalon për një kontroll të shpejtë, ndërsa njerëzit vazhdojnë jetën e tyre pa shqetësim. Një kujtesë që edhe brenda kësaj lirie të verës, gjithçka është në vëzhgim të qetë. Ulqini si gjithmonë nuk pushon, ai jeton, merr frymë dhe vallëzon në qiellin e ngrohtë të Adriatikut. Dhe diku në fund në dritën e hënës shfaqet plazhi i vogël, i qetë, i ndriçuar lehtë nga dritat përreth. Valët le datojnë bregun si një ninull e përnatshme për qytetin që jetoi edhe një ditë tjetër plot jetë.